unë pjesën më të madhe të kohës e kaloj këtu në shkolla me fëmijët e këtij fshati dhe fëmijët e mi kam lënë pas dorë. Ishte pak e vështirë sepse nuk ishim mësuar me udhëtime. Profesioni i mësuesit më shumë është mision se sa profesion. Përballem me arrim shpeshherë, me ujkun. Ky është pasioni i bukur i arsimtarit. Një ndjes të thellë dhe të vërtetë. 7 marsi, dita e mësuesve, 131 vite nga shkolla e parë shqipe Oranjus sjell histori, rënqetse dhe sakrificave të mësuesve. Dedikoni edicionin qendror të lajmeve mësuesve. Ramameta 60 minuta kok më kok thuhet për negociatat e detit. Oranjus mëson se ministri Bushati është përgjigjur informacioneve shtesë si kërkon Demeta në letrën e dytë. Zvicra këmbgul për klimë të mirë për investitorët e huaj. Sekretarja e Shtetit për Ekonominë jep intervistë për Oranjus. Korrupsioni është pengesë. Emrimi i njësh oficeri komunist në kryet komitetit për zbatimin e ligjit shkakton protesta masive në Çeki. Mira në shesh nga ato që nuk parashohim në Tiranë, kundër vendimit parlamentit. Rikthehet në kujtesë nëpërmjet një musical, famkeqi Slobodan Milošević, serbët e Kosovës në Graçanicë përçahen dhe kanë reagime të ndryshme. Mbrëma dhe mirë se u gjej në këtë të mërkur, 7 marsi, 31 vjet pas çeljes së shkollës së parë shqipe në Korçë, Shqipëria ka 37.000 mësues në sistemin parauniversitar, që shërbejnë në 2.710 shkolla në mbar vendin. 7 marsi është dita kur reflektorët e shoqërisë drejtohen nga figura e mësuesit. Nxënës, prindër, qeveritar dhe opozitar gjejnë mënyrat e tyre për t'i treguar mirënjohjen ndaj mësuesve, që konsiderohen edhe si edukues të brezave të rinj, apo prindër të dytë të fëmijëve në klasat shkollore. Redaksia e lajmeve Oranjus sot ka vendosur të mos transmetojë lajmet e zakonshme të një 7 marsi tipik me lule dhe me vjersha. Gazetarët dhe korespondentët tanë prej ditësh kanë udhëtuar dhe kanë takuar mësues të ndryshëm. Ramazani në selit të madhe, i cili për afro 3 orë bën çdo ditë për të mbritur në shkollën ku e presin 4 nxënësit e tij. Kemi bashkëbiseduar edhe me besnikun nga malësia e Gorës në Korçë, që siç na thot, përveç 20 kilometrave në ditë takon edhe rrezikun me kafshët e egra. Oranjus ka udhëtuar në të njëjtin autobus nga Tirana në Lezhë me mësues Fationin dhe Florianin, të cilët ndryshe nga kolegët në zonët e largëta, të paktën i gëzohen komoditetit të automjetit drejt vendit të tyre të punës. Paga mesatare e një mësuesi në Shqipëri është 58.000 lekë të reja. Siç do ta ndiqni dhe në minutazhin special të këtij edicioni kryesor të lajmeve në Oranjus, sakrifica e mësuesve është e vështirë të shpërblehet në vlera monetare. Ata punojnë për fëmijët e tjerë, shpeshherë në pamundësi për të kujdesur për fëmijët e tyre, sepse e konsiderojnë punën e mësuesit si një mision në vazhdim për të edukuar brezat e rinj. Vlerësim dhe mirënjohje për të gjithë mësuesit. Pjesa më e madhe e cilëve punojnë në kushte të vështira, në cilat në këto 27 vjet demokraci duhet ishin më të përafërta me ato të vendeve të tjera të zhvilluara. Ramazan Lila e nis ditën e punës në 6 të mëngjesit, lë fëmijët dhe bashkëshorten dhe ecën për më shumë se 2 orë gjysmë në shi, dëbor apo diell përvëllues për të mbritur në shkollën e rrënuar ku e presin 4 nxënësit e tij në fshatin Selit Mal. Do të ndjekim gazetaren Ertila Dosti, të cilën e kam në studio. Faleminderit Ertila që je këtu pas një udhëtimi që ishte i mundimshëm për ty. Si ishte eksperjenca? Ishte një udhëtim i gjatë, ishin gati 3 orë, profesori bënte 2 orë gjysmë në këmbë, po duke qenë se ne nuk ishim mësuar me atë terren të vështirë, na u desh të paktën 3 orë nga shtëpia e profesorit në fshatin Muris, të njësisë Zall Bastar për tek fshati tjetër Selit Mal. Një rrugë tetë e vështirë, ku ashtu sikurse e thatë edhe ju profesori, më tha që në fakt në çdo mëngjes kur dilte nga shtëpia nuk i hidhte syt drejt qiellit për të parë nëse do të kishte shi, dëbor apo do të ishte një ditë me diell, sepse ai e dinte misionin, çfarëdo që qielli të hidhte mbi të, do të ishte shi, do të ishte një ditë me diell apo dëbor. Ati duhet të nxitonte dhe të arrinte sa më shpejt në fshatin Selit Mal te 4 nxënësit e tij të vetëm. Çfarë motivonte Ramazanin kaq shumë? Unë e pyeta për këtë dhe ai më tha pasioni. Ishte një fjalë, domethënë duket në dukje mjaft e thjeshtë, por pasioni edhe 28 vite ai këtë punë kishte bërë, ishte endur rrugëve sepse asnjëherë nuk kishte pasur mundësinë që shkollën ta kishte pranë shtëpisë. Dhe në 28 vite i është dashur që të udhëtojë rrugëve dhe të hapë edhe shtigje të reja. Për shembull, tek rruga që do të ndjekim, po, vetëm se nuk kemi shumë minutazh, Ertila, do ndjekim reportazhin tënd së bashku me operator Lulzim Gjokon që na sjell në këtë moment në edicionin qendror të lajmeve.
Mësuesi Ramazan Lila lë shtëpinë e tij në fshatin Muriz të Zall Bastarit për të dhënë mësim në shkollën e fshatit Selit Mal. Unë do të udhtoj 2 orë gjysmë për tek shkolla Selit e Malit. Nuk do të humbas edhe shumë kohë sepse terreni është shumë i vështirë, një terren malor ku nuk ka as rrugë makina asgjë. Nëse mirë është ja kaq thuat se e kuptoj. Këtë rrugë e cila gjerpëron rrezikshëm në terrene të vështira thuaj se ka krijuar vetë, duke hapur shtigje të reja. Të vetmit bashkëdhëtar të tij janë Bora, Shiu, Përejnt dhe Shkumbint. Kemi akoma edhe 1 orë 30 minuta afërsisht, është rrugë vetme që lidh dy fshatrat. Do të pas kujdes gjithmonë në kushtet të vështira atmosferike me mjegull labor, do të ujtë qoftë edhe nga kafshë të egra. Më motivon pasioni i mësuesit. Menduar ndonjëherë të hiqni dorë? Nuk kam bërë ndonjëherë tentativë, si me thonë, të braktis profesionin tim nga lartësia apo vështirësia e rrugës. Kjo është fshati Selit e Malit, shkolla është në fund të shkëmbit atje. Do bllokova në mal nga Bora mbi 60 cm, filloi dhe të errët dhe për momentin e thon drejtë u tremba. I dhash kuraja vetes, thash duhet dal, nuk besoj që mbeta këtu. Ramazani është prindri 3 fëmijëve, të cilët jo gjithmonë e kanë pasur të atin pranë. Detyra i kërkon që t'i qëndrojë larg shtëpisë, ndërsa bara për kujdesin i kalon bashkëshortes. Unë pjesën më të madhe të kohës e kaloj këtu në shkolla me fëmijët e këtij fshati dhe fëmijët e mi kam lënë pas dorë, nuk kam pasur, s'kam kohë që të merrem me të. E marr shpesh gjatë gjithë ditës, ku je tani, ku je më vonë, thotë jam larg. Dhe nuk di çfarë them, shumë larg është nga shtëpia. Hapin e ngadaleson rrugicave të braktisura të fshatit Selit Mal, ku ndonjë prej banorëve të mbetur shfaqi interes për ecurinë në mësime të fëmijëve të tij. Kushtet janë të vështira, shkolla s'është hiç në gjendje për të mësuar nxënësit, për çfarë bëjmë tash edhe 10 shtëpi që kena ngel këto, me fjalë vetëm me lënë pa shkollë fare, po pa shkollë se lejmë dot. Pas 2 orë gjysmë mbrim në shkollë, e cila vetëm emrin ka të tillë. Mund dhe duhet të ishte një reportazh për kushtet e saj, por sot kemi zgjedhur t'i bëjmë homazh sakrificës njerëzore të mësuesve si Ramazan Lila. Mirëdita. Hapni librat. Si të duken kushtet e shkollës? Të këqija. Dëshira ime është që të mësoj shumë dhe është një punë të mirë. Mësuesit janë shumë larg dhe ne ja shpërblim duke mësuar. Mosha kalon, bën të vetëm dhe unë nuk do jem gjendje ta përballoj këtë vështirësi. Ramazan Lila është 55 vjeç dhe në 3 dekada shërbim ndaj arsimit ka marrë si shpërblim pagën modeste, mundimin e përditshëm, lotët e merakut të së shoqes dhe mirënjohjen e nxënësve të tij. Por ka ardhur koha që edhe shteti të jetë po kaq mirënjohës në njerëzve si ai, që nuk janë thjesht një numër në borderon e drejtorisë arsimore, por individ me kontribute të veçanta. Besnik Bedollari nuk është atlet në profesion, po puna e ka bërë që t'jetë edhe i tillë pasi duhet të ecë 20 kilometra çdo ditë për të mbritur në shkollën e Lozhanit ku jep mësim. Në malsinë e Gorës në Korçë urtimi nga njëri fshat në tjetrin orët e mëngjesit dhe të mbrëmjes përveç se i lodhshëm është edhe i rrezikshëm. Diqni rrëfimin e Besnikut dhënë gazetares Lediona Dervishi dhe operatore Euklid Bartollari. E nis ditën e 6 të mëngjesit, mjeti drejt punës janë këmbët e tij. 20 km çdo ditë nga fshati malor Dolanec në Lozhan, ku është shkolla. Mësuesi 38 vjeçar Besnik Bedollari është i njohur në malsinë e Gorës në Korçë. Përshëndetjet me banorët që ndesh përgjatë rrugës janë të ngrohta. Komuniteti është mirënjohës për sakrificën.
Lugina përgjat devollit e ndryshon dekorin sipas stinës, ndërsa mësues besniku është shndërruar në udhëtarin besnik të këtij shtegu që gjarpëron, herë me smalit dhe herë buzlumit. Mundimi nuk e quhen sakrificë, por pasion. Ky është pasioni i bukur i arsimtarit, e ndërthurur me nevojën ekonomike por edhe me shpirtin. Besnik Bedollari kujton të paktën 5 raste kur jeta i është rrezikuar seriozisht, jo vetëm nga vështirësitë e rrugës, por edhe nga kafshët e egra që këtyre anëve janë të shumta. E kam ndjerë adrenalinën e lartë me egërsirat përballen me ariun shpeshherë, me ujkun, tek në tufë, kam ndjerë ndjesinë edhe të frikës, edhe të aventurës pas fonza, por edhe të krenarisë që sfidat e kësaj pune duhet i përballosh përderisa i ke marrë mbisi. Nuk i pëlqejnë hiperbolat dhe as termi hero. Besniku thotë se është modeli punojësi të shtetit, që profesionin e ka mision. Jo, unë jam eroj në thonjza, po jam njeriu i dur që ka marrë një përgjegjësi dhe duhet ta realizoj me çdo kusht. Ka një mesazh dhe për kolegët, pavarësisht se jo të gjithë punojnë e shpërblehen si besniku. Punojnë me shpirt dhe pa lodhje. Pas 2 orë ecje në përshi, dëbor, diell, balt, lumë e gur, në orën 8 mbri në shkollën e fshatit Lozhan. Frymëzimi i panoramës që e shoqëron çdo mëngjesi duhet edhe për gjatë orëve të lëndës së gjuhës dhe letërsisë shqipe, që u mëson 150 nxënësve në këtë shkollë. Vetë nxënësit kanë veç se fjalë falënderimi dhe vlerësimi për mësuesin e përkushtuar. Ai më ka edukuar që e vogël mua, e vlerësoj shumë. Ka bën shumë sakrifica të mëdha që nga fshati që zbret. Mua më ka dhënë mësim 7 vjet. Di si të flasi me nxënësit, di si t'i bëj për vete. 2000 banorët e Gorës e çmojnë besnikun si mësues dhe si njeri i sakrificës. Besua është shumë djalë i mirë, fëmijët i ka edukuar mirë, i ka mësuar mirë. Kemi respekt, bën një sakrificë të madhe, vjen nga zona e largët. Nesër sërish e presin 20 kilometrat vajtje ardhje, nxënësit të papriturat e rrugës, lodhja, por edhe kënaqësia dhe shpresa se nuk po bën thjesht një punë, por po ndihmon modestisht në edukimin e brezave. Në autobus me Fation Kotorin dhe Florian Hoxhën, të cilët përveç melodisë zakonshme do donin që shkolla e tyre Beslidhja të kishte dhe kushte më të mira. Gazetari Rini Meqa dhe operator Alfred Shkoza. Çdo ditë me autobus nga Tirana në Lezhë, zhurma dhe bisedat e udhëtarëve është muzika e zakonshme e mëngjeseve të Fation Kotorit dhe Florian Hoxhës. Por është shumë mëngjes aty, që në orën 9 ka rritur. Para nëse të bëhet në prova gjysmore. Na presi? Ka ditë se do të bëj çik shoqërimin e këmbëve. Mos mendoni se janë artistë që po nxitojnë për diku. Janë të dy mësues muzike. Nisen nga kryeqyteti në orën 10 dhe mbërrin në shkollën Beslidhja në 11:30 në Lezhë. Tim realist ishte pak e vështirë sepse nuk ishim mësuar me udhëtime. Tani jemi mësuar se u bën gati 6 muaj që vim çdo ditë nga Tirana në Lezhë. Por është kënaqësi e madhe. Kjo është mbi gjithçka, sepse profesioni i mësuesit më shumë është mision se sa profesion. Vështirësi ka sigurisht, po kënaqësia është shumë e madhe se sa vështirësitë, kështu që ja vlen. Në fundit po punojmë profesion, atë që kemi punuar gjithë jetën, kemi studiuar gjithë jetën për të bërë. Shkolla Beslidhja prej 3 vitesh ka hapur klasat e muzikës, të pajisura me instrumentet e duhura, ku nuk mund të mungojnë piano, kitara, violina dhe fizarmonika. Kushtet janë minimale dhe nuk përputhen me dëshirën dhe nevojat e nxënësve. Ka shumë gjëra që mund të ndryshohen, por mua puna ime është vetëm me fëmijët. Mund të rregullojnë kushtet, mund të jenë gjëra më të mëdha, por puna ime është me fëmijët. Hapja e një shkolle muzikore në Lezhë duhet të presim sepse çdo gjë nuk është që bëhet shpejt, por dhe neve që po punojmë tani në këtë qytet, frutet tona do duken mbas disa vitesh ose dekadash. Në përfundim të klasave, mësuesit marrin sërish autobusin drejt Tiranës. Bisedat për koncertin e 7 marsit dhe lojën mbi instrumentat të nxënësve i shoqërojnë gjatë kthimit nga Lezhë. Nuk ka kohë për të mërzitur e ndoshta as për të gëzuar. Nesër vazhdon e njëjta melodi.
Misioni BUM solli një tjetër dëshmi të një mësuesi që ka përfunduar studimet e larta për anglisht dhe pas 20 vitesh punë në arsim, është e detyruar të punojë si sanitare në pamundësi për gjetur një punë profesionin e saj. Kam mbaruar shkollën e lartë për gjuhë huaj, gjuha angleze, në vitin 1987. Kam punuar arsimtare në qytetin tim të lindjes prej 20 vitesh dhe më pas kam 10 vjetë, do më thënë që banoj këtu në Tiranë, po punoj sanitare, tufat me lule që më mblideshin rreth e rrotull gjithë kalamaj dhe ishte kënaqësia më e madhe për mua. Kam dorëzuar dokumentat në për shkollat private edhe në drejtorinë rajonale, por asnjë gjë nuk më është dhënë drejta që unë të ushtroj profesionin. Politikanët zgjodhën me qëllim të lëmë jashtë këtij edicioni lajme është dedikuar mësuesve në mbar vendin, por meqense kryeministri Rama kërkoi ndjes publikisht për racën e politikanëve që nuk ua lehtëson punën mësuesve, po propozojmë ta ndiqni shkurtimisht. Një ndjes të thellë dhe të vërtetë për faktin që unë dhe raca ime e politikanëve, sidomos e atyre që çdo të enjte zhvillojnë mësim në kuvendin e Shqipërisë, nuk ju ndihmojmë as pak në kryerjen e misionit tuaj thelbësor, që është jo vetëm të përgatisni njerëz të ditur, por të edukoni qytetar të mirë. Nuk kemi përfunduar kaq me mësuesit, Manjola Hasa nuk mund të mungonte në një ditë si kjo për mësuesit, do ta kem në transmetim të drejtë për drejtë në edicion me një mësuese të shkollës Petronin Luarasi këtu në Tiranë, Oriana Osmani, me mbrëma të dyjave. Me mbrëma dhe urime, mësuese Oriana. Me mbrëma. Me mbrëma. Faleminderit, shumë faleminderit. Në fakt, Ilua, dëgjuam të gjithë reportazhet edhe po diskutonim sigurisht që janë homazhe dhe sigurisht mirënjohje për gjithë mësuesit që sakrifikojnë, po Oriana gjithashtu ka një eksperiencë shumë të gjatë në një nga gjimnazet më të njohura të kryeqytetit, është dita e saj në fakt sot. Gjithë dekori jonë është me lule, me dhurata dhe me një letër që neve na bëri shumë përshtypje, sepse brizat janë mes teknologjisë, mes të shkruarit, mesazhe, por ka dhe nga ata që kanë menduar të urojnë me një letër, me shkrimdore. Mirëmbrëma dhe gëzuar. Mirëmbrëma, faleminderit. Është kënaqësi e veçantë, është një kujtim që do të ngelet mua sot në 7 mars 2018. Në fakt, unë këtë letër ndoja në fakt ta kisha këtu sepse është e veçantë. Edhe besoj se gjitha koleget e mia sot kanë marrë urime, mesazhe të ndryshme në Facebook, në Snap, se sot teknologjia bën epokë. Mund të na lexoj letrën mësuesja? Në fakt, kjo letër ndoshta edhe nxënësit duke e ditur që unë jap unë shpresoj Ilva që të mos emocionojmë, jam emocionuar shumë sot, sepse unë kam klasë matur, pra është viti i tretë unë i përcjell ata, edhe ashtu, shpresoj dhe unë, po është vërtet e bukur, edhe besoj se ata kanë shprehur ato që ndoshta çdo mësues do ta donte sot. Ne mësuesit nuk kemi nevojë ndoshta për dhurata shumë të mëdha. Ne kemi nevojë për vlerësime, qofshin këto të vogla si kjo letër, sepse kjo na bën vërtet që të ndjehemi mirë. Shumë e dashur mësuese, erdhi marsi dhe shumë pak na ndan nga momenti i përfundimit të një rrugtimi të mrekullueshëm. Përpos të gjithë gjërave që qenë prezente me ne në këto 3 vite, nuk mund të harrojmë njeriun që i dha ngjyrë, dashuri kësaj periudhe, ose si që quani ju gjimnazin, periudhën më të bukur të jetës. Sot festoj magjinë e të pasurit një mësuese si ju, një mësuese që përveç dijeve, asnjëherë nuk u lodh duke na drejtuar denjësisht gjatë një moshe plot probleme si kjo i jona. Ju që na treguat shembullin e mësueses ideale, plot virtyte e me një zemër plot mirësi. E themi me bindje të plot që jemi nxënësit më fatlum që kemi patur shansin të kemi një mësuese, mike, mama të dytë pranesh, ju, shembulli dinjitos që na frymëzoni në çdo moment me pasionin, fisnikërinë dhe dashurinë tuaj, tashmë në shpirtrat tan ka një përzierje emocionesh, mes dhimbjes dhe lumturisë. Dhimbje se pas një viti, në 7 marsin e ardhshëm, nuk do të jemi të ulur në banka dhe nuk do t'ju ndjekim ju me ëndje. Teksa shpjegoni, dhimbje sepse do të na mungoj lidhja aq e ngushtë që kemi krijuar me ju, dhe lumturi, sepse teksa kthejmë kokën pas,
kemi plot kujtime e eksperienca që nuk do të largohen asnjëherë nga mendja jonë, plot këshilla për të na ndihmuar në xhunglën që na rrethon. Ajo që i dha jetë gjallëri kësaj xhungle ishit ju mësuese, ose siç na vjen përmbar, zyshori. Ndaj ka ardhur momenti të përulemi përpara jush në këtë kërkojmë ndjes. Ilva, në këtë 7 mars të fundit që festojmë së bashku, t'ju falenderojmë dhe t'ju shprehim mirënjohjen për gjithçka keni bërë këto 3 vite. Ju falemderit për çdo këshill, për çdo moment që na keni qëndruar pranë. Ju falemderit për përkushtimin, punën tuaj të palodhur. Ju falemderit për orët e letërsisë plot pasion, aktivitetet, projektet e pafundme dhe ekskursionet e paharrueshme. Ju falemderit që te i kaluat dimensionet e një mësuesi. Zyshori nuk ka fjalë më pas kësaj. Kështu që unë ju falenderoj shumë dhe Manjolën edhe Orianën pasi më duhet ta mbyll këtu. Urime dhe gëzuar 7 marsin. Ndërkaq ne do të vijmë me dinamikën e ngjarjeve të tjera të ditës së sotme. Ka pasur një takim më në fund, ndodhi takimi që ndoshta mund të konsiderohet edhe pak i vonuar midis kryeministrit Rama dhe presidentit të Republikës Ilir Meta, përse takon asaj që njihet nga gjithë çështja e negociatave të Shqipërisë me Greqinë. Në bisedën 60 minutë në presidencë mësohet se Rama dhe Meta kanë diskutuar mbi përparimin e negociatave që kanë mbetur pezull në pritje të autorizimit të presidentit ndaj ministrit Bushati. Burimet besuara për Ora News ju mund të ndiqnit dhe në fillim të këtij edicioni qendror të lajmeve konfirmojnë se në tavolinën e kreut të shtetit kanë mbritur tashmë përgjigjet për informacionet shtesë që u kërkuan nga presidenti në letrën e dytë që i dërgoi ministrit të jashtëm. A do të mjaftojnë këto informacione për ta lëshuar autorizimin? Burimet të tjera bëjnë me dije se përgjigjet po shqyrtohen në këto momente nëse janë shtruese ose jo. Dhe në varësi të tyre do të lëshohet edhe autorizimi që gjithashtu po si pasurit burimeve mund të jetë i afërt. Po për këtë do duhet të presim zhvillimet në vijim.